Edhe pse tashmë është marrë në mbrojtjen e UNESCO-s, ky fakt nuk e shpëton liçenin e Ohrit nga ndotja e vazhdueshme që është duke shkatruar këtë pasuri natyrore. Ujrat e zeza dhe minerat në Pogradec kanë ndikuar në zhdukjen e disa prej gjallësave të veçanta që rriten në ujrat e këtij liçeni. Aktiviteti mineral në Pogradec kryesisht, më thënë në pjesën që administron bashkia, ka rreth 4 minera, të cilat ndodhen jashtë territorit të liçenit, që nuk ndikojnë negativisht. Kurse në pjesën e bazenit të liçenit të Ohrit, janë rreth 6 minera, të cilat këto janë aktivitet, por kanë problematikën e tyre të cilat do të thënë ndikojnë në një farë mënyrë negativisht në liçenin e Pogradecit. Këto janë sepse minera kanë shumë stoqe, mineralisht dhe stoqe sterilisht në afërsitë të saj që kanë ardhë së rezultat edhe i punimi parjetore dhe i shuizimit të tyre. Këto shpëllajnë nga shirat, dhe këto sedimentojnë në liqenë. Aktivitetet minerare, mbetjet e të cilave derdhen në liqen nga ndikimi i rreshjeve të shiut, po kërcënojnë edhe ekzistencën e specieve si peshku skorbuz, i cili është vendosur nga elementët elmues të metaleve. Agjencia e zonave të mbrojtura ka ndjekur një strategji për kufizimin e aktiviteteve minerare, sidomos ato klandestine. Tradicionalisht, ajo ka qenë një pellg mineral mbajtës në shfrytëzim, kryesisht për mineralin e hekonikeli, por edhe për kromin gjithashtu. Ka shumë aktivitete që tashmë janë ndërprerë, por e keqja e përgjithshme e gjithë aktivitetit mineral në atë zonë të mbrojtur është se nuk janë kryer punime riabilitimi edhe aty ku punime të shfrytëzimit kanë përfunduar. Është kjo arsyeja që peizazhi i mbrojtur Pogradecit është me mjaft plagë nga aktivitetet minerale. Ujë i rreshjeve kur bie në territore që kanë qenë kantier pune i aktivitetit mineral, krijon rjedhje si përfaqësore dhe këto rjedhje në formën e vijave të ujit, të rëkeve, të proskave dhe në ndonjë rast prua, kur është prurje më e madhe, sjell me vete prurje të ngurta nga këto rajone, nga këto sipërfaqe, të cilat përmbajnë elemente ndër të tjera edhe që janë metale të rëndë me shumë ndikime negative për florën dhe faunën në liçenin. Industria minerare dhe shkarkimi ujrave të zeza në liçen janë dy nga faktorët kryesorë që po ndotin masivisht liçenin e Ohrit, të cilat duan ndërhyrje të menjëhershme për ta shpëtuar këtë pasuri natyrore.